Ndërkohë qeveria e Serbisë ndryshe nga çpritë, jo vetëm që nuk është distancuar nga terroristët të cilët vran një polic në krye të detyrës në Kosovë, por ka shpallur 27 shtatorin ditëzie, për siç kanë thënë ata në argumentimin që kanë bërë ngjarjet tragjike në Kosovë, ndërkohë që Lista Serbe, partia më e madhe serbe në Kosovë dhe e mbështetur nga Beogradi, shpalli 3 ditëzie në komunat me shumicë serbe në Kosovë. Një nga drejtuesit e grupit kriminal në Kosovë mendohet se është pikrisht nënkryetari i Listës Serbe Milan Radojčić, për të cilin mediat kanë raportuar se mund të ketë mbetur i plagosur nga përplasja me policinë.